Të gjitha variantet janë të mundshme. Është e hapur. Është e hapur, është si pari një revolucioni i cili fillon me proteste nesme dhe vazhdon deri në triumfin. Do ketë protestat fuqishme si e nesmja, do ketë protestat vogla, do ketë veprimtari ndaj atij kontingjenti që ne e quajmë name and shame, emroje dhe turproje, se ju e shifni. Këta hajdut, që banojnë midis qytetarëve, këta të paktën një tabelë të shtëpia do vihet këtyre, në mure, atyre të cilë të skapi partis i mbron, të banosh afër një krimineli elektoral, dhe të mos ja vesh etiketën kriminal elektoral pse e mbron skapi, bësh bashkëfajtor. Tani do ketë betejë të përgjithshme. Natyrisht kur nuk do të etiketohet njëri i ndershëm dhe njëri i pa implikuar, pavarësisht gabimit politike. Po këta si Erjon Veliaj, si punë e kësaj që dihen drejtoresha famoze Akshit, që ka shpenzuar për mbrojtje kibernetike 200 milion euro falso. Protestën e nesërme paralajmëroi policinë të mbajtë qëndrimin më korrekt. Çdo protestues i lënduar do të konsiderohet i përsekutuar politik. Dhe përsekutori i tij do të përgjigjet edhe pas 30 vitesh. Edhe pas 30 vitesh. Prandaj paralajmëroi policinë. Paralajmëroi punojësit e shikut. Të kenë shumë kujdes.